Shkëndija dhe zyrtarisht prezanton për forcimin e fundit Xhelil Hasanin, pasi arriti marrëveshje ditë më parë, 21 vjeçari ka kaluar me sukses testet mjekësore, para se të firmos kontratën 2 vjeçare me Shkëndijën. Mbrojtësi i majtë është prezantuar me fanellën kuqezi në praninë të shefit të stafit teknik Qatip Osmani, ndërsa në prononcimin e parë nuk ka fshjerë kënaqësinë për mundësinë e dhënë të bëhet pjesë e Shkëndijës. Normalisht jam i lumtur edhe krenar që jam pjesë e këtij klubi, është ëndër e bërë realitet të jesh pjesë e Shkëndijës. Së pari faleminderoj Zotin, familjen time për mbështetjen, gjithashtu gjej rastin që të faleminderoj edhe stafin për besimin e dhënë, gjithashtu edhe drejtuesit. Përshëndes edhe ballistët që shpresoj të shpërblej me loja të mira me angazhimin tim dhe impenjimin tim maksimal, edhe që t'i bëj krenar edhe ballistët dhe gjithë tifozët e Shkëndijës.